Aktor, regjisor, artistë e personalitetet të politikës i kanë dhënë lamtumirë në fund të regjisorit të njohur Hysen Akani, i cili u nda nga jeta në moshën 79 vjeçare. Kryeministri Berisha dhe kryetare e kuvendit Josefina Topalli dhanë në këtë ditë dhimbje për artin shqiptar mesazhin ngushëllimi. Erdha për të shprehur nderimin dhe respektin tim më të madh. Ngushëllimet e mia më të sinqerta të thella për themelusin e filmit shqiptar. Është dhimbje që brenda një jave të kishim dy humbje të mëdha, ishte nderi kinematografisë, por ndryshe nga të gjithë të tjerë, njerëzit e artit dhe të kulturës vazhdojnë të jetojnë përtej asaj që është ora biologjike. Një nga kolegët dhe miqtë e ngushtë të regjisorit Akani, zemra të cilit pushoi të martën, Ilia Terpini, kameraman i orëve të para të Kinostudios, kujton disa momente nga bashkëpunimi i shkëlqyer me regjisorin e madh Hysen Akani. Ç'është e vërteta, me Hysenin un jam njohur që në vitet 60 kur erdhi nga Çekia, është nga pionerët e parë të regjisë shqiptare. Një nga krijuesit më të mirë të artit shqiptar. Filmat e tij, sidomos filmi i parë shqiptar artistik i bërë fëmijët e saj, dhe mbas ti me radhë filmat që vazhduan, si Debatiku ku ka marrë pjesë edhe unë bashkë me Hysenin, dhe shumë filmat të tjerë, si Toka Jonë, Poshtim Bregdet, janë filmat të cilat do të mbetet në historinë e kinematografisë shqiptare nga filmat të artit shqiptar nga më të mirë. Hyseni nuk ishte vetëm krijues, Hyseni ishte i dashur, kishte dëshirë të punonje me Hysen Akanin. Të gjithë kur krijoheshin grupet e filmit, thoshte, ja me Hysenin, të gjithë shkonin me vrap, se ai kishte një humor të jashtëzakonshëm. Gjithmonë është dhimbje kur ndahet një njeri prej nesh, aq më tepër është dhimbje dhe kur ky ka qenë një artist. Dhe mendoj se Hysen Akani ka qenë një figurë e shquar e kinemas shqiptare, kryesisht e viteve të para të kinemas shqiptare, ka krijuar personazhe të pavdekshëm. Prandaj nuk do thosha që ti të vesh se ti je i pavdekshëm edhe në memorien tonë. Regjizori Akani ndahet nga jeta duke lënë pas dhimbje për dhe veprën e tij të çmuar për skenën dhe ekranin shqiptar. Njeriu që dekadën më radhë ja kushtoi frymarrjen e tij artit të shtatë, udhëtoi për në banesën e fundit, i mbuluar nga dashuria dhe mirënjohja e thellë për vlerat e tij të pazëvendësueshme. Miq dhe familjarët humbën sot njeriu në tyre më të dashur, ndërsa ekrani kinemas shqiptare humbi frymëzimin dhe njërin prej artistëve që e themeloi atë.